Bardhi nga kryesia e kuvendit? Teje 5 vitet e fundit, edhe pse nuk kam bërë si ndërtim as skulla dhe as biznes. Se cili prej shtetarve të dënuar ka regulluar qatin e shpis ti të rënuar, ka regulluar muri rrethues, ka regulluar dhomën e gjumit fëmive tyre, apo ka ndryshuar plakat e dyshemes së shpis tyre, si që deklaroi disa ditë më parë edhe Edi Rama. Por pavarësi se kanë qënë në majtë të malit, në zonat të thella apo të izoluara, ato nuk i kanë shpëtuar syrit të institucioneve. Me njëherë, u ka shkuar inspektorati i mbrojtjes të teritorit, bashkia, policia, prokuroria dhe në fund ka hyrë në lojë edhe gjykata duke i dënuar. Në seancën plenare të 14 korrikut, me këtë foto në dorë, ju drejtova qeverisë, prokurorit përgjithshëm dhe drejtuesit të SPAK-ut me pyetjen: pse është i ndryshëm pronari i këtij ndërtimi nga 3304 shtetarët e tjerë që kanë shkuar në burg për ndërtim pa leje këto 5 vitet e fundit? Pse ligji nuk është i barabartë për 3304 shtetarët e dënuar për ndërtim pa leje dhe pronarin e këtij ndërtimi dhe 10 ndërtimeve të tjera në mes të Tiranës ku kanë bërë kate pa leje? Përgjigjen e kësaj pyetje e dhash po vetë në atë seancë, ku theksova se 3304 qytetarë që janë dënuar për ndërtim pa leje këto 5 vitet e fundit nuk janë pjesë e oborit kryeministrit, nuk ndajnë para me të, nuk kanë mbrojtjen e kryeministrit. Nëse je pjesë e oborit Edi Ramës, nëse ndan para me të apo ministrat e tij, nëse ke mbrojtjen e tij, institucionet dhe drejtësia ulin kokën, mbyllin sytë dhe nuk shikojnë. Nëse je pjesë e oborit të Edi Ramës, mund të ndërtosh jo një mur apo qati, po plot 5 kate pa leje në mes të Tiranës me vlerë tregu 30 milion euro dhe të gjitha institucionet ulin kokën. Nuk shikojnë, nuk veprojnë, po përkundrazi, përfshihen të gjitha në garë, kush të shërbejë më parë për të fshehur shkeljen e ligjit. Ky ndërtim që unë mora si shembull për denoncuar fenomenin kriminal të ndërtimeve të palishme në kullat në mes të Tiranës, ku kanë bërë katë shtesë pa leje, rezulton se kishte leje zhvillimi dhe ndërtimi për 37 kate mbi tokë dhe 5 kate nën tokë. Kjo është leja e ndërtimit. Pasi ndërton 5 kate shtesë pa leje, Edi Rama i firmos në kundërshtim flagrant me ligjin, pa kryer asnjë verifikim apo pa marrë asnjë konfirmim nëse është respektuar apo jo leja fillestare e zhvillimit, një leje të dytë zhvillimi, shkruaj vendimi këtu, për disa kate shtesë dhe urdhron Bashkinë e Tiranës që të miratoj lejen e ndërtimit për disa kate shtesë.